Zoti Hoxhaj, po një koment për zërat kritik që janë ndaj opozitës, jo vetëm ndaj PDK-s, por ndaj gjithë opozitës, cilët thonë që në këtë moment kaq të rëndësishëm për vendin, të gjithë politika duhet të jetë bashkë, pra nuk duhet i lëmë tonë zënë ka ndasit dhe të bashkohemi të gjithë për të mirën e Kosovës. Besoj keni dëgjuar këto apele. U më dhe që opozita ka të qenë shumë konstruktive në raport me qeverinë. Ne prej fillimit e kem pa të domosdoshme që Zoti Kurti të koordinohet me partnerët tanë ndërkombëtar, dhe shqetësimi im që kam thënë në kuvent të Kosovës edhe vitin e kaluar, që po thamë edhe tash, e kam thamë duket edhe para jush në një intervistë të gjatë. Qëllimi i Serbisë ka qenë që të krijohet një situatë ku partnerët tanë perëndimor e humbin besimin për Kosovën, ku partnerët tanë perëndimor fillojnë të mendojnë që Kosova nuk është kredibile, ku Serbia mund ta rikthen edhe më shumë dikimin e saj në veritë të vendit. E kanë arritur? Duke humbur besimin partnerët perëndimor mbi ne. Unë kam thënë këtë gjë në kuvendin e Kosovës vitin e kaluar, e kam thënë edhe në mediat e Shqipërisë disa herë, po përsëris. Kjo çasje e kryeministit Kurti mendoj që nuk mund të siguron Kosovës asgjë, as në veri të vendit, as ndërkombëtarisht. Nëse është arritur një marrëveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë në shkurt dhe në mars të këtij vitit, e cila marrëveshje është dëmshme për Kosovën, se në atë marrëveshje është larguar mundësia që Serbia ta njehë Kosovën, njohja ndërsjellë që ka qenë qëllimi jon nuk është më në tavolinë, dhe kjo ka qenë një fitore e madhe kolosale e Serbisë. Përkundër kësaj, ne si opozitë dhe unë personalisht kam qenë i hapur ta përshëndes një plan të tillë me qëllimin e vetëm final se kam pasi një mundësi për ta zhëruar sovranitetin e Kosovës në veri të vendit, për të shpërbërë strukturat paralele, për të marrë zgjedhje të lira, për të pasë kryetar të komunash të cilët janë legjitim, për të pasë një proces politik i cili e ka mbështetje ndërkombëtare. Por sigurisht se Zoti Kurti u sjell javën e fundit në raport me verën, u sjell edhe vitin e kaluar në raport me verën, dhe këtë çfarë ka ndodhur në këto dy vite të fundit, mendoj që është gabuar dhe nuk e tham se jam në opozitë, por e tham se kam frikë për të ardhmen dhe tërësin territoriale të Kosovës. Pse thoni këtë? Se thënë kështu duket si një këmban alarmi? E thëmë për një arsye thjesht. Nuk është betejën e veri të vendit për atë se kush është udhëheq politikisht komunat. Betejën e veri të vendit është kush kontrollon territorialisht komunat. Për Serbinë, marrëdhënia e saj me Kosovën, politika serbe në raport me Kosovën, ka qenë ndërtuar me premisën që asnjëherë njerëzit, asnjëherë populli, nuk i kanë interesu politikës hegemoniste serbe. As serbe në veri të Kosovës, asaj ka interesu teritori Kosovës. Dhe Kosova nuk godzon që të bën gabime të cilat i ka bërë në mënyrë të pareshtur nga nëntori i vitit kaluar e deri në majtë të këti vitit, dhe unë edhe që ta shoshkoha për një politik të rej, për një qasje të rej. Natërish unë kam ide konkrete, po nuk jam ai i cili i thot në media, por Zoti Kurti duhet që të mbledh veten dhe del me një qëndrim, i cili qëndrim është një politik e Kosovës në raport me verë.